Përshëndetje të gjithë, unë jam Angel Berisha, moderatori i edicionit 7 DOKU.TECH, Make it, Break it, Build it, Share it. DOKU.TECH është konferencë teknologjike e përveçme, e cila çdo vit bën folca ndërkombëtare dhe lokal, masterclassa, workshopa dhe panajire DIY, që të trajtojë teknologjinë dhe aspektet e saj shoqërore, por me qëllim që të inspirojë të rinjtë të jenë liderë të ardhshëm në fushën e teknologjisë. E këtë edicion do të diskutojmë për idetë së kaluarës, sa relevante janë ato sot dhe çka na pret e ardhmja. Pikërisht në vitin 2015, DOKU.TECH kishte shumë folca me renome ndërkombëtar, të cilët dhanë parashikimet të tyre në tema aktuale. Pikërisht në këtë rast kemi të ftuar Yanki Margalit, i cili DOKU.TECH e kishte në një prezantim në vitin 2015, ku ai prezantoi shumë prej temave të ndryshme aktuale që ishin për kohën. Kështu ne kemi prap Yankin në mënyrë virtuale në studio dhe kemi dy folësa lokal, mësafir lokal, të cilët janë Blerim Rexha, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Jeta Zagragja. Si je, a je mirë? Faleminderit. So, Yanki, hello, how are you? Hello, perfect. Perfect. Oh, that's very good to hear. So, how has everything been going? A lot of things are happening now worldwide. I mean, politics and pandemics, interesting times. But for me, I must say that things are going well. So I'm thankful. Well, very, very, very well to hear that. So what we are going to do is we're going to show fragments of your presentation from 2015, and we are going to ask questions and comment on that. How is that relatable to today, what you predicted in 2015, and so on. So let's go with the first video, right? You know, when I studied biology in school, first of all, I didn't really spend a lot of time at school, but anyway, they taught me about bees and ants and classification. Biology today is the new computer science. It's amazing, it's exciting. We learn to understand our bodies and our minds, if you wish, in a computer science way. We analyze our genomes, we analyze our brains, we analyze everything, and we learn to affect and program and change biology. As a matter of fact, what I'm seeing around me right now here, I see something like 250 biological computers and about 500 electronic computers. Think about this audience, it's all about computers. And the fact that we understand biology more and more and more, and we don't just read our genomes, we don't just read the data, we can also write it. We are going to program mankind. We're going to reprogram our humanity. We're going to integrate the electronic platform with the biological platform, and synthetic biology is the way in between. Get ready to amazing revolutions in what is to be human. Very, very interesting point, sir. What do you think, what are the ways that today's biotech is already transforming our world, and are we still moving in the right direction? Or are we facing new priorities with post-corona life? Yeah, we are moving very fast. I mean, we just recently heard that the Nobel Prize for 2020 was awarded to two women scientists, Doudna and Charpentier, for CRISPR. And CRISPR is big news for everybody. CRISPR, I'm sure everybody knows at this point, is our ability to edit, cut, change, improve our genomes, our DNA. It's opening a huge universe of opportunities for new disease treatments, new improvements to mankind. So I think that over the last 5 years, we have made a lot of progress when it comes to synthetic biology, when it comes to CRISPR. And I think that the next 5 years are going to be even much more significant as we recognize now CRISPR, its abilities, and especially now also with Corona, because CRISPR also now opens new opportunities
for exploration, for treatments, for improvements. And it's not just that we are going to cure more disease, which is great. I think that we are going to see even more impressive changes and edits to our own humanity, to our own, we are going to redefine what is to be human using technologies like CRISPR. So yes, we are making a lot of progress, and we are recognizing right now the importance of the technology with the recent Nobel Prize. Well, at least we hope so. So would you like to continue with the second video? Sure. Okay, let's see the second video. Let's switch to artificial intelligence, okay? Artificial intelligence is not just robots. Artificial intelligence is the ability to be smart about stuff. Have you heard about Watson? Who heard about Watson? Not so many. You see, you should go and explore Watson. Watson is the future of artificial intelligence in so many ways. Watson has just won the World Jeopardy! Who Wants to Be a Millionaire competition. Watson is the new generation, the new paradigm of software. We used to write software in such way, in a paradigm that says, if then else, if then else, if then else. You write software, you program the machine. But Watson has a totally different paradigm. When you want Watson to solve a problem, usually what you do, you give it articles to read, and after it read 1 million articles on the subject, you asked it questions. And it's a totally different paradigm. Get used to the idea that Watson is going to be your future medical doctor, your future advisor, your future banker. We are going to entrust all these jobs, if you ask me, with this type of artificial intelligence software. Well, very, very interesting tech. We've seen the example of Watson, and which is actually remarkable. Are there any new examples that you have seen across these 5 years of a type of machine that can think differently? Sure. I think it's quite amazing to see how much progress we have made with AI over the last 5 years. It has become something that we use everywhere. I mean, sometimes we use it too much. I mean, every software that you write today, somebody will brand it as AI. AI has become mainstream in so many ways. But for me, and Watson seems like old history right now. By the way, one of the most significant wins we had with AI just a few months ago was the ability to win Go game. I mean, gaming has always been an important part of AI, and the ability for games to be played by computers, and then we win like Begamon and chess and Go. It always proves our ability to develop more and more AI. But AI is now going out of the gaming industry into everybody's life, into daily life. I mean, whatever we do today is surrounded by AI. And for me, the most important thing about AI is not just the ability to develop smarter and more capable software, but the ability to integrate with humans. I believe that we as mankind, we are also changing to adapt better to applications that use AI. The best example for me is speech recognition. You know, we develop better and better software to identify speech. At the same time, we don't notice, but we as humans, we change the way we speak so that we can better adapt to AI-driven applications. So what I see right now is that on the one hand, software is becoming smarter and more capable, and on the other hand, human beings, people, adapt themselves to AI applications. So I think that the future belongs to a tighter combination between AI and human beings. We understand our minds better, we develop better AI applications, and now we will be able to combine them even better. Well, a great point. So let's continue with the third video. Let's talk about transportation for a second, okay? So here's the flying car, the Terrafuga one. This is a flying car. You need
both a driver license and a flight license to use this car, but you can buy it today. It's a bit complicated. So who is going to be the best driver of the flying car? Who is going to be? You personally? Good luck. My idea, it was going to be a computer, by the way, because I have a statement to make. Get ready to a wonderful future in which nobody has a job. And think positively about it, okay? We don't need doctors, we don't need lawyers, we don't need pilots, we don't need car drivers, we don't need food makers. In the future, nobody will have a job. And it's great. I need you, the younger generation, to embrace that message and understand that in the future we will be dealing with significant things, not work anymore. You predicted that in the future we will need to not simply think about jobs, but other significant things, because computer will replace a lot of our jobs. There have been a lot of developments going on in the past 5 years. So the question is, what is today's most important unreported story? You know, there are many stories going around, but let me start with the trend here. The way I see it, we are building the last machine, and the last machine is a combination of software, AI, robotics, processes, energy utilization. We are actually connecting ourselves in so many ways to the sun as an energy source. And then we run a big machine in between, and that machine is becoming more and more independent, more and more capable, and we are able to generate whatever we need for our livelihood, our sustainability with this big machine. So we don't need people in between. I think that to do the work, I mean, to do the sustainability work, we will have food, we will have housing, we will have clothing, generated by this big machine. And this is what I said, we as humans will have to deal with more interesting things to do or think about or deal with or be creative, but the daily jobs, the daily work will be gone. I think that the most interesting story right now is the COVID coronavirus, because what is happening right now is that it accelerates the whole processes. Corona makes us more digital. We hold this conversation now digitally. We move to digital schools, digital meetings, digital work, digital everything. I mean, whatever is not digital is almost dying right now, and whatever is digital is becoming more and more connected. So I think that in this trend of giving up human jobs, human work, and going to the future, the corona is doing two things. One, it accelerates digitization. We are going faster in this direction, but it also has a negative point, which is not everybody is going at the same speed. No, but not everybody is connected to the future. So what we are seeing right now is the gaps between those who are connected, those who are becoming more digital, and those who are left behind are becoming much and much larger. So I think that the corona is a great opportunity to see the acceleration towards the future and the break that we see in mankind between the past and the future. And I think it also, there is a big story of responsibility that we should talk about, how we bring more and more people to this future. Yes, very interesting point. Let's continue now with the fourth video. But we also have some risks that we have to address. We also have some bad points that we have to think about. The first one is inequality. I was young, I was naive, I believed that technology closes gaps. Today I believe if you are the first one to have access to technology, the gap that you're opening is unclosable. And the gaps between people today are widening and going higher and higher and higher. And I would suggest that if we don't address inequality, we will fail in our quest to the future. So that's my first concern, inequality. How do we do it? How do we make sure that all of us, or most of us, reach the future? Because not all of us will reach the future
not all of us will have the resources and the access that we need to reach the future. So, do you think that the social gap, of course, it still remains a challenge, and even with COVID, it's gotten even a little bit worse. Do you think we should be worried about this topic? Absolutely. This is what I said just a bit earlier. And absolutely, we should be worried about inequality, and we should be worried about people staying unconnected to the future and staying in the past. It's our responsibility. And I would like to extend that. I think that today we have three basic wars that those who care about the humanity, those who care about our life here and our grandchildren here, there are three basic wars that we are fighting right now. The first war is the war on wealth distribution. This is the war on equality. Gaps are going bigger, and I think that if we don't take the responsibility, if we don't do whatever we can to bring more people to the future, we might risk everybody's life because it will not be sustainable. It's the moral thing to do, and it's the right thing to do to fight inequality gaps and to make sure that humanity reaches the future as a totality, more of its everybody, and not just the rich people or the connected people or the lucky people or whatever. But this is war number one. The second war I feel that we should fight right now is the war on truth. What is true and what is not true? What is moral and what is just my own interest? I think that fake news and truth in a general has become a real war. Unfortunately, I think that the last several years under the Trump administration and the whole process that we saw worldwide was really a big fight against truth, against our basic integrity as people. I mean, and I think that if we don't fight this war, if we let reality and truth to become so fragile as it is today, if fake news is affecting, fake news will only increase the cut between those who are connected to science, those who are connected to progress, those who are connected to the future, and those who stay behind. So the second significant war for me is, after the war on wealth, is the war on truth. The third war that we should be fighting as humanity right now is the war on Earth, our existence on Earth. I think that progress and technology and science are great, but at the same time, we put too much stress on our life on Earth. And unless we solve issues like climate change, and unless we solve the basic sustainability issues that we have right now, we are risking our existence as a species here on Earth. So I would suggest that we have another decade or 2 decades, maybe a generation, maybe 2 generations, that we have to take very seriously to make sure that we don't go back, because we cannot go back. The way we solve climate change, the way we solve sustainability is not by giving up technology, by going back to, I don't know, ages before. It's by assuming the responsibility and using technology to continue and go forward in a more responsible way. We should address the risks that we have created with innovation, with technology, with science, and I'm optimistic. I think that we can do it, but we have to assume these 3 wars: health, wealth, and truth. We have to fight for them. Great point, actually, to think about. So let's continue with the 5th and the last video for today. This is the first version of our spaceship which is going to the moon. Meanwhile, it is
growing in a very significant way. It's going to be half a ton once we finish it. By the beginning of 2018, we are going to land on the moon, and it's going to be the first private, non-profit, hackers type of spaceship going to the moon. Not an empire. Until today, only empires went to the moon, but now we want the people to go to the moon. Yes, we've actually seen the coverage of Space IL spacecraft journey to the moon. Can you tell us more about this amazing experience and how small country with big dreams going toward space? Sure, it has been a great experience, and we actually, just a few months ago, we crashed on the moon. I think it was a very successful project. Yes, we crashed. We could not land properly on the moon, but it only makes sense. I mean, if you want to have a soft landing on the moon, or maybe later on, if you want to soft land on Mars, if you want to go ahead, you have to take the way. I mean, you have to start somewhere. And I think that the project Space IL has been a great project in doing a few things. One, encouraging and inspiring a young generation to explore, to go for the moon, to go for the next thing. It also inspired private industry to go for space, not just government projects. The fact that we failed to land on the moon and we crashed on the moon, for me, yes, technically we should move on, but the inspiration is there and we are moving forward. By the way, I think that the moon is not the real challenge anymore. I think it's Mars right now. Humanity should go to Mars. We should privately and not privately and in so many ways prepare our exit or our next trip to Mars as humanity. Right now, mankind has no backup. I mean, we live on Earth. We have developed culture and economy and life and everything on Earth, which is great. But we have no backup. I mean, if something happens to Earth for whatever reason, humanity is in great danger. So we need backup. We need to go to Mars. We need to go ahead. I think that every civilization at a certain point has to leave its own planet and go further. So I would expect our next generation, our kids, our grandkids, to not only to go to Mars, but to explore even beyond. Now, when you go to Mars, it's not just to go there. It's to go there. It's to build sustainable environment there. It's to when you go to Mars, you have to be self-sustained. You cannot just fly over your breakfast every morning from Earth to Mars. You need to build for existence over there. So I think that Space IL as a project was a great project. It was great inspiration. It was showing a lot of young people worldwide that with relatively little money and big dreams, you can achieve a lot. And I definitely expect now the next generation to think about Mars, going to Mars, and even further. And hopefully our grandkids will be able to be a multi-planet galactic species, not as we were just one planet and that's it. In a way, a dream come true, right? So for the end, I'm going to ask you the last question for today. And what are you today most optimistic about? And have you changed your mind? What have you changed your mind about, and why? I'm most optimistic about mankind. Really, I am optimistic. And what makes me optimistic is our past. I mean, when I look at the future, I look first of all at the past. And I see dozens, hundreds, thousands, hundreds of thousands of years of evolution, of progress. And I'm so happy that I live today. I'm so happy of our current situation. Yes, we have problems. Yes, we have to fight for health. Yes, we have to fight for wealth. Yes, we have to fight for equality and distribution. And yes, we have to fight for the truth. But honestly, I think that today is our best times
ever, best time ever. I mean, so I look at the past, and I don't want to go back. I have no point in which I want to go back to, and it makes me so optimistic about our children. And if I miss something, I miss the future. I believe that our kids are better than us, and our grandkids will be even better. And I really am optimistic, and I miss the future. Well, thank you, sir, for being with us today. It was our pleasure. And I hope to meet you again sometime soon, and maybe we could discuss for these topics that we've just talked about. So thank you very much for being with us. Pleasure. Let's meet in the future. Definitely. Tash do të kthehemi në studio me musafirët tonë. Së pari për t'ja filluar diskutimin në studio do ta bëjmë rreth videove që sapo i ndëgjum edhe në fakt edhe përgjigjeve që i patëm. Kështu që së pari tema është diskutuar për bioteknologjinë. Tash s'po ju drejtojmë ndonjërit specifikisht, por çfarë po mendoni a ka çfarë përjetimi ose perceptimi kemi për bioteknologjinë, sidomos në parim si qysh vetë Yanki e drejtoi, a keni ndonjë shpresë se do të fillojë edhe në Kosovë të mirët më seriozisht në këtë fushë dhe për fushën në general? Po tani derisa Yanki dhe shumë vende tjera të zhvilluar flasin jo vetëm për arritjen e njerëzimit në Han, po edhe matutje për hapat e parë për njerëzimit në mrin Mars, u pacha në nivel global, një mikrob i vogël, një virus i vogël e mposhti krejt njerëzimin. Dhe tani mos sfida nuk është besoj këtë vit, 2020, edhe 2021 nuk është më që njerëzimit mrin Mars, po njerëzimit të mposht një virus jashtëzakonisht vogël, një mikrob jashtëzakonisht vogël që detyroj njerëzimin të ndryshoj krejt rrjetën. Kështu që investimet tani që po bëhen në zbulimin e vakcinës, gjithsesi në nanoteknologji, në biotech e tjera, janë të domosdoshme dhe unë besoj që kjo fushë do të zhvillohet shumë, ashtu që njerëzimi të mos mposhtet më në vitet që vjen, decenit që vjen nga një mikrobi vogël dhe u pa që jemi jashtëzakonisht të lëndueshëm në këtë drejtim. Pikërisht që më ka duke interesant është qysh sa herë del ndonjë virus i tillë, për shembull, investohet shumë në teknologji të cilat ose në bioteknologji ose në zgjedhje për në fakt një vaksin për si në rastin e SARS-it ose të Covidit. Edhe momenti që përfundon mani fillojnë të mos të investohet, më mbetet një fushë më e zbrazë, më pak investuar. Apo mendoni që, apo po mendoj, është pak si në fond parashikimi, apo mendoni që do të filloj të mirët më shumë seriozisht punët sigur virusi që po e përjetojmë tash? Mundem nështë po. Situata ku jemi me të vërtet na ka sjell shumë kështu reminders, do të thonë disa alerte që me çka është me rëndësinë është ta. Njerëz në përgjithësi janë megjithatë krijesa kulturore të adaptueshme me rrethet, do të thonë me situatat që jemi përreth. Në këto momente kur po përballemi me pandeminë, jemi duke u adaptuar në mënyra të reja dhe kreative që të kemi, që të gjejmë zgjidhje që të vazhdon biznesi, të vazhdon kënaqësia, të vazhdon jeta në një mënyrë në përgjithësi. Mirë po, megjithatë mendoj që ne jemi edhe krijesa që harrojmë shpejt, edhe në momentin që nuk jemi në krizë, mundemi mos me qenë fokusi kryesor. Po si të qoftë mendoj që kjo çka po ndodh tash është diçka shumë e ndryshme dhe shumë madhore që na e kemi përjetuar, domethënë në këtë jetën tonë, në gjeneratën tonë, gjeneratat më herës që e kujtojmë në historinë e fundit dhe besoj që do të jetë megjithatë një piknisje e një ndryshimi më sistematik dhe ndryshimeve plotësimeve nështë të atyre hapësirave që i kemi haru, i kemi neglizhu që të mos vim në një situatë të tillë, se përderisa për shumë gjenerata, për shumë vite kemi qenë duke e ndërtu një të ardhme edhe të punojmë domethënë në teknologji sikur CRISPR ose devices, do me thonë, pajisje më të mira për me shku në Mars ose më tutje, tash për tash përna duhet të fokusojmë në diçka shumë parsore, shumë prezente në tokë. Edhe nështë ta në të ardhmen, për shkak të këtyne teknologjive, nuk do të kemi nevojë të kërkojmë për vaksin,
por do të kemi teknologjinë që pavarësisht çka shkakton virusi, mundemi me hyrë dhe me intervenu dhe me rregullu, që teknologjia CRISP faktikisht e parashatë, që domethënë intervenimin drejt për drejt në ADN, për me korrigju sëmundje të ndryshme që pasohen edhe nëse ka me pas mjaftueshëm gjenerata që do të kalojnë për ato korrigjime, këto janë sëmundje pasuse që janë të trashëgueshme, atëherë nuk do të trashëgohen të gjenerata tjera, kështu që veç do t'i kemi ma ato sëmundje të shtuken. Tash për diskutu për te video e dytë për Men Watson, tash po mundona sa ma mënyrë ma të thjeshtë që me dalë të tema që si ka ndryshu për shembull jetën e juaj të përditshme, që ka ndryshu inteligjenca artificiale. Mendon që ka impakt, po mendoj tash po gjendet edhe në telefon, në laptop, edhe në çdo program, po ka një bazë inteligjencës artificiale. Po në punën e juaj, a ka pas ndonjë dikim diçka ose gjetje të përdorimit? Po lidhur me IBM Watson, me kënaqësi ndaj tani me juve një përvojë që kemi pas vitin 2017, ku kemi qenë si përfitues nga një projekti prej ambasadës amerikane, kemi pas njërin prej senior zhvilluesve të IBM Watson në Prishtinë, që ka qëndru për 2 javë, njëjtën kohë është profesor në DOKU.TECH University, edhe ka mbajt ligjëratën pikërisht për network security, ku ka tregu për IBM Watson dhe tani më që siguria kibernetike nuk monitorohet më nga dora e njeriut, por thjesht monitorohet nga një kompjuter më i madh, dhe këtë rast IBM Watson. Dhe në këtë frym tani kemi pas disa bashkëpunime me ta, kujtohet tani shumë mirë që në vazhdimsi kësaj shumë student kanë marrë temat të diplomës, edhe njëna prej temave të diplomës që kemi zhvilluar atë kohë me student ka qenë që përmes një aplikacioni me i dhonë qasje në llogarinë e juaj në Facebook ose në Twitter dhe aplikacioni përmes lidhjes me IBM Watson më ju tregu personalitetin e juaj. Pra tani IBM Watson me një aplikacion që zhvillojnë edhe studentët në Prishtinë, po kudo në botë, mund të tregoj për personalitetin e secilit, thuajse më mirë se sa që ne mendojmë që dim për vete ose të tjerë na njohin njëvi. Prandaj në këtë drejtim po shkon zhvillimi teknologjik, që është aplikimi i inteligjencës artificiale, po thuajse në krejt aktivitetet tona. Tani më është e qartë që shumica aktiviteteve që i bojnë shumë persona në përbank, analist kredive, analist proceseve tjera, do të zavendësohen me software inteligjent, dhe këto punë nuk do të ekzistojnë në të ardhmen afër, por do të ekzistojnë punë të tjera, cilat do të lidhen pastaj me inteligjencën artificiale. E kemi pa edhe ndryshime për inteligjencës artificiale të vogël, prej shembullin kryesor që e shoh kështu që është sendi më i thjeshtë bazik, është për shembull kamera e telefonit, po qëndron për shembull si një kamerë krejt e thjeshtë, po pastaj me fotografi komputacionale nëpërmjet inteligjencës artificiale fillon të rregullohet krejt, qysh është rregullu kamera një telefoni, për shembull diçka shumë më të thjeshtë, deri tek edhe vetë menaxhimi i saj ose gjetjes ose sigurisë. Çka po shihni që gjatë këtyre viteve do të punohet në inteligjencë artificiale, ose në çka do të adaptohet më shumë? Po aty ku gjithkund ka me pas procese llogaritse, ato do të zavendësohen prej inteligjencës artificiale. Ku ka një mendim i cili varet prej shumë përvojës më hershme, do të zavendësohet me inteligjencën artificiale. Sigurisht nuk do mend që shumë shpejt do të kemi edhe në Kosovë, tani më janë edhe jashtë sisteme rekomanduese mjekësore, por sisteme të bazuara tani në inteligjencë artificiale. Kudo që kemi llogaritje, kudo që kemi nevojë për dijen tonë paraprake, do të zavendësohen me inteligjencë. Nuk është vetëm kamera, por thuajse krejt sistemet e sigurisë do të bazohen në këto. Sistemet e llogaritjeve, sistemet rekomanduese, për oferta, për sigurime shëndetësore, për qasje më të shpejt, për informacion, për vërtetim të informacion. Gjitha këto do të bazohen në inteligjencë artificiale, gjithsesi në teknikat tyne si machine learning, deep learning e kështu me radhë. Definitivisht. Tash masi njëna prej gjanave që po pritet është që edhe inteligjenca artificiale të kaloj edhe me zavendësu punët e njerit, po mendoj, jo gjithçysh një robot sakt që kemi pa zakonisht në përfilma, po si pjesë e jashtme e një sistemi të kompjuter, ko me zavendësu plot punë. Apo mendon që këto procese edhe vinë në shtetet për shembull si që gjithë më ka interesu, gjithë kom mendu që edhe nëse fillon për shembull në Amerikë më do shumë kohë me artë në këto sende. Apo mendon që jemi të prirur na mi adoptu këto arritje teknologjike sikurse edhe tjerat? Po. Okay, sure. Sigurisht normalisht duke qenë vendi jonë
më i vogël kemi një përparësi dhe një disavantazh në shtatë, se mund të them, çdo organizatë më e vogël është pak ma agile, është ma lehtë adaptueshme, dhe në ato pe mendoj se një shtet i vogël mund të adaptohet më shpejt. Sepse ka më pak struktura, nështë më pak reflektime, për në anën tjetër, ne kemi ende shumë papunësi, nështë shumë këto investime, që është duhet mas shumë të me majtë mend që këto investime të cilat bëjnë nështë revolucion të punës, edhe marrin nështë punë prej njerëzve në robot, në kompjuter që mendojnë edhe që kalkulojnë për njerëz. Atëherë, duhet me kuptu që këtu ka investime kapitale të jashtëzakonshme, të cilat shteti jonë nuk i posedon. Atëherë, mendoj që do të merr kohë derisa të vjeja në Kosovë, mirë po mendoj që do të jetë edhe më e natyrshme, ndoshta ka njerë me pa dhe me thonë, kemi me fol vetëm me maqinën kur dojmë me marrë një kredi në bankë, edhe nuk ka me qenë aty një oficer kreditor që me na i bo analizën financiare. Mendoj që mundet, do t'jetë më e natyrshme sepse njerëz jemi të adaptueshëm dhe të pa historikisht sa qindra mira inovacione ka ndodhur dhe ne i kemi adaptu, do t'i adaptojmë edhe këto të ardhshmet nështë pa hezitim të madh dhe pa pas kështu pa na shkund edhe pa na tundat perceptimin ose me na bë me qitë në pikpytje, etikën edhe pasurin edhe të më thonë qka mos po e humbim atë touch kështu, atë lidhjen me anën njerëzore tonën. Me gjithën edhe ashtu që si tha edhe folë që na duhet kemi kujdes sepse jo të gjitha gjeneratat, jo të gjitha segmentet e shoqërisë e kanë nisjen e njëjtë, më thonë e kanë qasjen e njëjtë që me apliku, me adaptu këto teknologji për avantazh që nështë me dhonë vetës më shumë kohë të lirë gjatë ditës që me marrë me punë vetëm më inteligjente, me zbulime më inteligjente. Atër duhet për ne të cilët nështë mund të themi që jemi në pozit, na duhet mendojmë edhe të qysh t'i bime dhe ato segmente tjera shoqërisë, ato më stem klasat shoqërisë, për njerëz që nuk janë të pozicionum nështë asot as me një laptop, nuk mundemi të presim që të më thonë ata do të paraqitet si avantazh kjo inteligenca artificiale dhe adaptimet e kompjuterve të ndryshëm që të bojnë punën. Kështu që me fokus shumë të veçantë në closing the wealth gap. Po, pikërisht. Atë shtoj, po Kosova është padyshim një vend i vogël, një vend i varfër, një vend në fund të zhvillimit, mirë po ne kemi tani disa resurse që jemi në favor si vend i vogël, si që është rinia dhe si që është teknologjia. Ne nuk do të mundim ikë zhvillimit teknologjik, sepse teknologjia nuk është diçka që zhvillohet vetëm për vendet e pastra, mirë po kjo tani afekton globalisht botën. Edhe komunikimi përmes teknologjisë, gjithsesi bërja të biznes me teknologji tani po ndodh edhe në Kosovë, dhe tani na jemi dëshmitar që shumë banka në Kosovë zvogluan personelin e vet, edhe në shumicën e bankave askush nuk merr më para, nuk nxjerr para te njeriu në ark, mirë po të gjitha ne tani flasim me makina. Dhe ky trend i zamënësimit persona-makina do të vazhdoj, sepse është presioni që bëhet ndërmarrjeve për të ulë koston, për të rritë shërbimin, për të pas shërbimin 24, 7 e kështu me radhë. Që ndryshimet po ndodhin edhe na, u mur vesh me një vonesë prej vendeve të tjera, mirë po vitin e kalum një miki imi, një studenti imi nga Norvegjia, erdhi me makinë Tesla. Tani, edhe pse në Kosovë nështë nuk ishte pas mbolishmërinë e madhe të rrjetit, mirë po trendi po shkon anej dhe ne këtë teknologji do ta kemi shumë afër dhe disa profesione, siç është profesioni tani i instruktorit autoshkollës, që padyshim profesione në vdekje apo në shuarje sipër, por do të lindin profesione që kërkojnë tani që këto teknologji të mbështesin, që janë zhvillues të softverëve, programerë, mbështetësit të sistemeve e kështu me radhë. Analistë kredive, instruktorë të autoshkollës, dhe këto janë profesione që zhduken, po sikurse çdo zhvillim teknologjik, edhe ky do të shuaj disa profesione dhe do të qelë shumë profesione tjera. Prandaj mendoj nëse ne menaxhojmë këto mirë dhe i përgatisim kuadrat e reja për të ardhmen, ne nuk duhet na brengos, po ne duhet vetëm të brengosemi që të krijojmë profesione dhe të arsimojmë, të shkollojmë të rritan për profesione që do të vinë.
Definitivisht edhe njëra prej gjërave që u përmend që më duke interesant është që Covidi ka shpejtu gjithçka, çka do që kemi pas synim që për me shku drejt një pune ose relacion pune më digjitale, Covidi e ka shpejtu për stepër. Cilat janë eksperiencat tuaja rreth këtij shpejtimi ose a ka mbrit diçka me shpejtu që ti ki pas më shumë nevojë për edhe ki mendu që është e mirë? E kom thonë publikisht disa herë, për përsëris tani edhe këtu me juve, ato që se kemi bo në profesorët, mësuesit, arsimtarët e teknologjisë që 20 vjetë e ka bo Covidi për një javë. Kemi pas dëshirë që gjithë arsimtarë, gjithë profesorët kenë musafir nga Amerika, nga Evropa jashtë, të përdorin teknologjit, mirë po jo s'ban, jo është e palitshme, jo nuk mundemi, jo nuk ban kështu, jo do të me qenë klasë fizikisht, jo nuk ban studentin me pyet nga larg, jo nuk mundet me mbrojt temën e diplomës, e kështu me radhë, edhe erdhë Covidi dhe ky tani thej këtë barjerat. Punën që unë se kom bo dhe punën që s'kemi mujt me bo gjithë na profesorët me vite, me decenje tona, u bo për një javë ditë. Për një javë ditë ke mundur që të lidhemi me Google Meet dhe të bëjmë klasën virtuale, të bëjmë mbrojtjen e temës diplomës, të bëjmë mbledhjen e këshillit fakultetit, të bëjmë mbledhjen e qeverisë. Pra gjitha u bën për diçka që kemi refuzu në si vend ta perceptojmë dhe ta përshtasim edhe ta përqafojmë ndryshimin. Kështu që pa dyshim këtë drejtim, Covidi ka ndiku në përshpejtimin e teknologjisë, për pjesën e dëmshme dhe marrjen e jetave, pa dyshim ato janë të dhimbshme dhe për familjet, për të prekurit e tjerë, por nga aspekti teknologjik, Covidi ka ka bo boost teknologjinë dhe përdorimin e tyre, jo vetëm në formën që shëmbaj mësimin, po tani edhe në formën e mendimit, në formën e të bërit biznes, në formën e shkollimit. Kështu që teknologjia, unë besoj, është edhe do të mbetet pjesë përbërëse e zhvillimit tonë. E të kjo Jeta? Absolutisht, veç me plotësu profesorin dhe me gjithë shka që u thama për para edhe në biznes, një shembull kështu konkret prej, ne zhvillojmë një software që ju ndihmon bizneseve në treg, synojmë 100% tregun amerikan, po të bëjnë shitje virtuale dhe më inteligjente, edhe përkundër që kemi qenë në treg, do më thonë që disa vite dhe na është dashur disa herë të ndryshojmë drejtimin që ta takojmë tregun aty ku ka nevojë. Kemi marrë jashtëzakonisht hezitim kështu shumë shpesh prej shumë bizneseve që megjithatë ne i takojmë klientët kështu face to face, do më thonë personalisht, dojmë me i mbajt ato raportet e afërta, do më thonë njerëzore një farë mënyre. Erdhë situata ku jemi edhe kemi pas kështu një kapërcim shumë të madh, do të thonë të çdo parashikimi të shitjeve që do të thonë edhe adaptimit të softverit për hir që njerëzve të do të thonë ajo nevoja e shtyti këtë digitalizim dhe kemi po që të gjithë tash janë shumë mos them të gjithë, ka ende shumë të cilët janë tu e përcjellë dhe tu e rezistu ndryshimin. Mirë po, përveç që ka bën ndryshim tash për tash, kur gjindemi në kohë të pandemisë, mendoj që shumë prej do më thonë ndryshime që i pruni kjo në aspektin që për shembull tash në këtë rast si shesin këto biznese, sepse problemi kryesor zakonisht është nuk është me digitalizu një produkt, po me i digitalizu operacionet e një kompanie që e mbështesin mandej shitjen e promovimin e atij produkti, edhe edukimin e trajnimin e gjithë edhe inkuadrimin e resurseve njerëzore. Shumë prej tyre janë këtu për me nejt, do më thonë, edhe gjithashtu e kemi pa në të njëjtën, nështë njëjtën paralele, sikur ajo në qoftë se studenti duhet jetë në shtëpi dhe të mbrojnë temën e diplomës, të marrë testin prej shtëpisë, njëjtat hezitime i kemi pas ne për punën nga shtëpia, dhe tash puna nga shtëpia është bo shumë standard, ne kemi pa që faktikisht nuk e kemi pas shu asnjë hiccup kështu në asnjë pengesë më të vogël në adaptim edhe përkundër që do të thonë ne nështë jemi si kompani e teknologjisë kemi adaptu vegla të punës për monitorim, për ndarje të detyrave dhe menaxhim të punës, edhe më përpara, po e kemi transferu punën prej shtëpisë, peshojmë tash që ka prunë është edhe plot të mira, se për shumë njerëz ka ullë shpenzimet nështë operacionale, të jetesës jashtë familjeve dhe qyteteve ku kanë jetu, edhe ka rrit një distribuim të pasurisë ose të shpenzimit, konsumet,
sepse na e dim që për shembull në Prishtinë janë të lokalizuar shumicën e kompanive teknologjisë dhe në këtë rast kur ne punësojmë njerëz edhe prej qyteteve tjera dhe për shumë fshatrave, do të thonë shpenzimet bëhen në një mënyrë në ato marketet aty të vogla, do të thonë kemi ndoshta edhe në aspektin e ambientit pak lirohen rrugët, lirohet ajri, do të thonë prej qarkullimit veturave, kështu që kemi shumë të mira edhe të mira prej kësaj pune, duke qenë gjithmonë sensitive me gjyku vetëm prej aspektit të sektorit tonë teknologjisë që nështë vetëm ka pru përparësi dhe jo shumë... Apo mendoni që kjo puna nga shtëpia është këtu për të qëndru si mënyrë edhe pas mënyrë punë edhe pas Covidit? Po, mendoj që duhet të kemi parasysh diçka që nuk e dim ende, edhe janë ato të cilat mund t'jenë sëmundjet mentale. Do të thonë në Amerikë për një kohë gjatë loneliness ose vetmia kështu është bërë çështje për shkak që njerëz punojnë orë të gjata, jetojnë vetë, kanë pak kohë për socializim dhe ndoshta edhe për krijim të familjeve dhe shpenzim të kohës me njerëz të afërt. Në Kosovë nuk është ajo, ne megjithatë jemi shumë familjar, jetojmë ende në grupet më të mëdha shoqërore, është shumë e lehtë me taku shoqëri, domethënë kudo që dilsh takon diku në Amerikë duhet 3 javë përpara me llogaritme për me pi një kafe me dikë. Mirë po, ndoshta këto nuk i dim ende, po mendoj që nëse të paktën që do ta bëjmë, do të kemi më shumë fleksibilitet. Do të thonë, do të jetë kombinim edhe një pak a shumë një punë variabile, që do të thonë, mund të vish ose mund të shkosh, por s'ka me pas tavolinë statike, është tavolina e personit, do të ketë tavolina në përzyre, edhe vjen në zyre e merr cilën do tavolinë, sepse edhe bashkëpunimi mes ekipeve po ndryshon me këtë rast. Po në fakt, kjo para Covidit nuk ka qenë diçka si opcion, e tash nëse do të qëndrej si opcion, i vjen që diçka shtesë po ipet prej kësaj. E në rastin e juaj, profesor? Po, e para besoj që Covidit shpesh diskutojmë na ku të kthehemi ose ku të përfundon Covidi me shpresën që vakcina do të vjen shpejt, gjithsesi në fillim vitit 2021. Unë besoj që nuk do të kemi kthim çush kemi qenë. Ne do të kthehemi me një kthim tjetër, edhe ky kthim tjetër ka me përfshi punën nga shtëpia. Pra, atë barierën që kemi pas që do të me qenë punëtori fizikisht në punë për shumë veprimtari, do të qëndroj sikurse që është sot, që shumë veprimtari do të mbesin me punu nga shtëpia. Nga shtëpia më nuk do të jetë opcionale, por për disa do të jetë shumë e dëshirueshme dhe shumë produktive. Kështu që ndryshime tani që po ndodh edhe nga aspekti i punës do të duket shumë anormal. Punë nga shtëpia kanë ekzistuar sidomos në branshën e teknologjisë, kanë ekzistuar që mëte dhe mund kujtohet që kur punoni në konsumencë, kemi pas të premte me punë nga shtëpia, mirë po tani kjo nuk është më dëshiruar dhe varur nga politikat e kompanisë, por është thjesht punë produktive që bëhet gjithandej. Tani bashkë me këtë punën nga shtëpia, më lëni ndaj tani një shembull me juve lidhin edhe ato aspektet e sigurisë kibernetike, mos me thonë ndryshimeve të tjera, dhe rishtazi në këtë vit sapo filluam tani të Zoomit bëhet një prej platformave të përdorura edhe në mësim, edhe në shkolla fillore, edhe në universitete. Ne kemi zhvilluar një temë diplomës, një Zoom, një robot i cili zaventson nxënësin, jo për qëllime të këqija që ta zaventson nxënësin që ai të duket sikur se është në klasë, që kemi pa pasën ato gjitha figura, gjitha fotografi që me fotografi kanë desh zaventson, po thjesht me një robot i cili është me inteligjencë artificiale, i cili pastaj kemi dhënë disa lanë të mësoj, edhe roboti ka qenë gjendje të përgjigjet pothuajse në gjitha pyetjet e provimit që ja kena mësuar, me saktësi më të madhe se cili nxënës të përgjigjet në ato pyetje. Thjesht nuk ka qenë tani qëllimi që nxënësit ta instalojnë atë aplikacion dhe ta zaventësojnë vetëm në një orë edhe të bëhen mandembel, po thjesht shohim tani përdorimin e teknologjisë. Kështu që një teknologji do të vjen, shumë sfida do të sjellë me veti, po edhe shumë profesione të tjera do të hapen me ta. Okej, po kaq kishim për sot na kaloi orari. Ju faleminderit shumë që ishit në studio të dyve. Shpresoj që të takohemi ndonjëherë prapë kështu dhe të diskutojmë për tema të ngjashme. Ju faleminderit. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit. Ju të dashur shikues, kaq kishim për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer emisioni dhe inspiruar. Mos harroni të na ndiqni në rrjetet sociale në Facebook, Instagram dhe Twitter apo në faqen tonë DOKU.TECH.
E falenderojmë IPCO Foundation, organizatorin e DOKU.TECH, e unë jam Angel Berisha që do të shihemi çdo të shtu nga ora 5:30 me tema dhe fojsa tjerë atraktive.